e prish agjerimin, dhurimi vullnetar i gjakut. Nxjerrja e sasisë së madhe të gjakut nga trupi i njeriut, qoftë në rast aksidente, pra që shkakton gjakderdhje, apo nxjerrja nëpërmes instrumenteve mjekësore për t'i dhuruar dikujt gjak, në këto raste prishet agjerimi. Ne këtë e mbështetim në fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thot se ai i cili e bën hijamën dhe ati të cilët i bëhet hijamja e kanë prishur agjërimin. Pra hijamja është një metodë profetike në nxjerrjen e gjakut nga trupi i njeriut, apo thën hijamja është një ndër ilaçet që përdoret për disa smundje. Në rast se nxjerrja kërkohet gjako, si në rast se i smuri kapsuar ndë një aksident, apo ju ka, në rast e emergjente ka nevoj për gjak, atëherë në këtë rast neve i themi agjërusit se ai duhet të prish, pra të dhuron gjakun për të smurin, dhe këtë dit të cilën e ka prish, pra me dhurimin e gjakut vullnetar, do ta kompenzoj pas Ramazanit. Kjo është e njëjtë si kurse njeriu kur shpëton jetën e dikujt në rast zjarri, në rast fundosje në ujë, apo diç tjetër. Dhe shpresojmë tek Allahu Dhul Gjelal se ky person do të shpërblehet për këtë gjest human në ditën kur do del para Allahu Dhul Gjelal.